Një grupune e qëndrës së personel rekrutimit ka zbritur në Lezhë me synimin për të rekrutuar vullnetar kandidat për ushtar detar aktiv në forcat armatosura. Nën kolonele Rudina Kadiu bën të ditur se në Lezhë funksionon edhe një zyrë informacioni për kriteret dhe dokumentacionet që duhet të kenë persona që janë të interesuar. Në kuadrin e rekrutimit për ushtar detar aktiv në forcat armatosura, si dhe për student pas universitar, kemi ardhur për të reklamuar këto vlera në këtë qytet me vlera edhe për forcat armatosura. Për informacionet më teshme, ne kemi edhe një zyrë seksioni rekrutimi këtu në qytetin e Lezhës, ku shtetasit që janë të interesuar për të rekrutuar forcat armatosura, marrin informacionin e nevojshëm, si dhe njohuri asa atyre u nevojitet për forcat armatosura. Afati për regjistrimin e kandidatëve të interesuar për të rekrutuar ushtar detar aktiv në forcat armatosura do të zgjasë deri në 4 shtator të këtij viti, ndërsa deri më tani interesi të rinjve për këtë profesion duket mjaft i ulët.